Një familje shqiptare po kalonte kufirin gjatë luftës. Djali i vogël u ndal dhe tha: "Mam, harrove shtëpinë." Ajo e përqafoi dhe tha me zë që i dridhej: "Jo birë, shtëpia e ti. Unë e mora me vete." Rrugës përmes baltës, ajo kthehej pas çdo pak hapa, sikur t'i lutej tokës që të mos i mbante mëri. Në xhep kishte futur një grusht dhe marrë fshehurazi nga obori për ta mbajtur kujtimin gjallë. "Kur të rritesh," i tha, "ta dish që kjo dhe është më shumë se tokë. Është fryma jonë." Pas shumë vitesh, ai u kthye. Shtëpia nuk ishte më, vetëm rënjët e një peme të thyer në oborin e vjetër, dhe një mur i gjysmëdjegur që qëndronte si dëshmitar i heshtur. Ai u ul në gjunjë, hapi xhepin dhe e preku dhe unë që kishte mbajtur e ëma. Në atë moment, i erdhi në mend zëri i saj, po aq i butë sa dikur. Shtëpia e tij. Në mbrëmjen e kthimit, ajri kishte aromë dhe u të lagësht e drurit të djegur. Ai eci drejt vendit ku dikur ishte pragu dhe vendosi atje copën e pëlhurës që kishte mbetur nga rrobat e nënës. Dielli perëndonte, dhe rrezet e fundit u ndalën mbi fytyrën e tij. Ai mbylli syt dhe përshpëriti. "Nën, ja ku e solla shtëpinë aty ku e le, në zemrën time." Në atë çast, fryu një erë e lehtë që ngriti pluhurin përreth, dhe për një moment, atij ju duk se dëgjoi një zë që vinte nga larg, i butë e i njohur. "Mirë se u ktheve, birë." Ai qeshi me lot në sy, u ngrit ngadalë dhe pa qiellin që zbehej, dhe kuptoi atë që nëna e kishte ditur gjithmonë. Shtëpia nuk është as muret, as çatia,